Unë e lajmërova dhe pak më herët praninë e tij në studio, do jemi me zotin Subi Hida, deputeti i Partisë Demokratike, një njohës gjithashtu shumë i mirë i ekonomistë dhe një mik i studiove tona të lajmeve. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit profesor. Taksa progresive rikthehet gjithmonë në vëmendje të Partisë Socialiste, një trumbetim i fortë ndaj vendosjes dhe insistimit për ta pasur këtë taksë. Është një qëndrim që sado që është kundërshtuar sigurisht edhe nga ana e mazhorancës, nga ana e ekspertëve mbi të gjitha, edhe nga ana e institucioneve ndërkombëtare në disa raste, prap vijon që të mbetet një kauzë ekonomike themi e fortë. Si e shikoni këtë vendosmëritë të kryetarit të Partisë Socialiste Rama në raport me taksën progresive? Atëherë unë do thoya që taksa progresive është një eufemizëm, pasi qëllimi kryesor i zotit Rama është rritja e taksave, pra nëpërmjet politikës që ai kërkon të bëj dhe që ka paraqitur, po ashtu dhe çfarë ka treguar kur ka qenë në pushtet, se për fatin e mirë ne kemi një lider të partisë opozite që ka qenë për një periudhë të gjatë kohë shef ose le të themi kryetar i bashkisë më të madhe në vend dhe po të shikojmë se si ka operuar ai në momente ku ka qenë në ekzekutiv, gjithmonë ka operuar me taksa të larta dhe ka qenë gjithmonë kundër uljes të taksave. Sigurisht që zoti Rama kërkon që të rrisë përsëri taksën nëse do vijë në pushtet, kjo është dhe fryma e partisë e drejton, por e fsheh këtë duke folur me terma të tjerë siç është taksa progresive. Çfarë do thotë kjo? Pasi Ramën e ka kap edhe ethet e zgjedhjeve, ai shkon te biznesi i vogël, pasi është i paqartë dhe thotë do heq taksat, do t'ia urris biznesit të madh. Pastaj shkon te biznesi i madh dhe nuk di se çfarë t'i thotë sepse para një dite sapo ka thënë që do urrit taksat biznesit të madh dhe mundohet të gjejnë argumenta duke u fshehur, jo do heqim taksën e korrupsionit e të tjera. Pra, zoti Rama nuk ka një politikë të qartë. Kjo pra, duket sikur ka një mungesë në programin ekonomik të Partisë Socialiste, ende nuk po shikojnë të formëzuar disa pika dhe kriteret kryesore mbi zhvillimin e vendit. Parashikimet e mia në fakt përputhen edhe me atë çka ndodhi në vitin 2009, pasi zoti Rama nuk pati një program për ekonomik, jo më ekonomik, por edhe për qeverisjen e vendit dhe jam i bindur që edhe në zgjedhjet e 2013 zoti Rama nuk do arrin të ketë një program ekonomik, pasi është i paqartë për politikat ekonomike dhe politikat e tjera që ai kërkon vendi dhe ai si kryeministër i ardhshëm që pretendon të jetë. Pra, mendoj që është i paqartë në opinionet e tij dhe në argumentat që ai jep në lidhje me sistemin e taksave. Her pas here kthehet në fakt një lloj shqetësimi dhe mediatik. Bëhen akuza për pakënaqësi, po themi, të rasti konkret të opozitës për procesin e privatizimeve, por nuk kemi të bëjmë me të dhëna apo me argumenta konkret cilat të vërtetojnë këto abuzime. Rasti më i fundit është ai për privatizimin e disa heceve apo edhe për procedurat për privatizimin e Alpetrolit. Mendoj që kjo ka qenë politikë e vazhdueshme e zotit Rama, pasi ai gjithmonë ka akuzuar dhe nëse do të referohemi edhe deklaratave të para vitit 2009, po edhe pas vitit 2009, do shikojmë që zoti Rama gjithmonë ka përdorur një gjuhë që ekonomia shqiptare është në krizë, muajin tjetër do falimentojë e të tjera se këto. Pra e ka përdorur, është një vijshmëri e politikës që ai ka bërë gjatë këtyre viteve si lider i Partisë Socialiste. Pra në këtë kontekst nuk duhet të shqetësohemi që dëgjojmë deklarata të tilla. Negativ këto deklarata? Sigurisht që ka një impakt negativ, domethënë tek sidomos investitorët e huaj. Pasaj 21 janari apo djegja e gomave në rrugë u konkretizuan me impakt direkt tek investitorët e huaj, por do thosha që privatizimi i sektorëve të ekonomisë është një strategji e programit të qeverisë, është një strategji e cila do ta çojë ekonominë shqiptare drejt marrëdhënieve të tregut. Pra çfarë do thotë jo? Edhe sektori i energjisë është një sektor i cili duhet të shkoj drejt zhvillimeve të cilat kanë vendet e zhvilluara. Pra, një treg prodhues i liberalizuar dhe një treg shpërndarës i liberalizuar dhe është tregu ai që përcakton pastaj çmimet dhe marrëdhëniet dhe mendoj që kjo duhet të jetë rruga që ne duhet të ndjekim. Pra, dhe këtë gjë po bën dhe qeveria, sigurisht me privatizimin e disa hecave, ndoshta në të ardhmen me fuqizimin e heceve të vogla, pra duke i mbështetur atë në mënyrë që ne të kemi një sektor i cili bazohet te tregu dhe jo te ndërhyrjet politike dhe rregullimet që bën shteti. Në fakt, si është situata ekonomike në vend, kuptohet në një përmbledhje të shkurtër, pa kaluar në parametrat kryesorë të saj? Unë do thoja që kriza europiane sigurisht që ka ndikuar ekonominë shqiptare,
por krahasuar me vendet e tjera do thonë që ekonomia shqiptare nuk ka prekur fundamentet ekonomisë, pra ekuilibrat, ato faktorë që ndikojnë në ekuilibrat afatgjat dhe në ndikimin afatgjat të ekonomisë shqiptare. Ka ndjekur një politikë stimuluese fiskale, pra me taksa të ulta dhe investime në infrastrukturën rrugore, të cilat përmirësojnë ndjeshëm dhe japin një impakt shumë pozitiv në të ardhmen. Ndikimet afatshkurtër, si thash, pra ka një tkurrje të ekonomisë për shkak të efektit të krizës ekonomike, por ajo që është e rëndësishme, politika e qeverisë ka qenë pro rritjes dhe mendoj që në këtë periudhë që jemi, mendoj që ka nevojë edhe për një stimul tjetër të ekonomisë shqiptare, në mënyrë të tillë për të ndihmuar dhe biznesin privat, por për të ndihmuar edhe rritjen ekonomike afatgjatë. Parashikohet ky të jetë një vit më i vështirë se viti që lan pas, apo viti 2013? 2013, sigurisht. Mendoj që nëse ne do bëjmë një ndërhyrje të shpejtë në buxhet, duke mbështetur biznesin dhe duke mbështetur të gjithë ata kontraktues të sektorit publik, viti 2013 do jetë më i mirë se viti 2012 për shumë arsye. E para sepse edhe kriza europiane po largohet, e dyta ekonomia shqiptare arriti të paktën të përballonte me sukses, do thoja, presionet e krizës globale, dhe nga ana tjetër fundamentet nuk janë prishur, por kërkohet një stimul fiskal i cili do të bëjë të mundur një shtytje më të madhe për zhvillimin ekonomik. Megjithatë ka një rritje të ndjeshme të investimeve, investitorët e fuqishëm tuaj janë pranishëm për ata vendas. Është kjo një nga pikat e forta në të cilat është investuar qeveria? Kur fola çfarë për fundamentet afatgjate, këtë kisha parasysh në ekonominë shqiptare, pra në Shqipëri është krijuar një midis mjaft i favorshëm për investitorët, si të huaj ashtu dhe të brendshëm. Ju pak më parë paraqitet një nga investimet në sektorin privat, do thoja pse nuk ka ndodhur kjo në para 2005-s. Jam i bindur që shqiptarët kanë qenë paq të etur për arsim, sa që janë edhe pas vitit 2005, por për shkak të politikave të qeverisë, pra pro sektorit privat, pro punës, pro njerëzve të cilët janë të aftë të prodhojnë dhe të rrisim produktin në vendin tonë, kam bërë të mundur që këto investimet të bëhen realitet dhe po të shikoni, kam mjaft interes nga investitorët e huaj për të investuar në Shqipëri dhe për të ecur. Sigurisht që ka nevojë për mbështetje më të madhe, domethënë për investitorët e huaj, duke ulur kostot burokratike dhe duke i mbështetur ata në mënyrë të tillë që projektet e tyre të konkretizohen sa më shpejt e mundur. Ulja e borxhit, në fakt po dëgjoj sot edhe kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama, do të bëhet sipas tij do të arrihet shumë lehtë nga ana socialiste, sesa po arrihet përmes politikave që po ndjek mazhoranca, do të ketë një bashkëpunim më të madh me institucione ndërkombëtare, bën me dije kryesocialisti Rama. Në fakt, çfarë mund të bëjë ndryshe Rama që nuk po e bën dot, po theme, mazhoranca? Sigurisht zoti Rama, i cili kërkon të rrisë taksa dhe nëse shqiptarët shikojnë që ekonomia shqiptare ka nevojë për rritje taksave, mund ta vlerësojnë pozitivisht atë, por do thoya që do ketë mjaft efekte negative në ekonomi, pra një rritje takse mendoj që do ketë efekte negative në të ardhur. Megjithatë, përsëri edhe zoti Rama këtu është i paqartë, pse diku thotë do ju heq taksën zero, do vendos taksën zero, diku do ju ulet të tjera, pra nuk ka një program, një politikë të qartë të taksave në vendin tonë. Nga ana tjetër kërkon të rrisë shpenzim, mjaft shpenzimet e tjera, të cilat e shikoj të pamundur që do rezultojnë në një ulje të borxhit publik. Dhe, siç e thashë më parë, zoti Rama ka qenë kryetari i bashkisë, ka qenë favorit i shpenzimeve të larta dhe jo i shpenzimeve të vogla, pra i një qeverisje më të madhe, dhe nuk mendoj që politikat e tij do na çojnë në ulje të borxhit publik, por madje na çojnë një rritje të borxhit publik nëse vjen, por besoj që nuk do ta ketë këtë luks për ndikuar negativisht në ekonomi. Megjithatë, pjesa më e madhe e huave ku është investuar apo ku ka shkuar, zoti Ida? Atëherë shumica e huave, jo shumica, për e gjitha e huave, po thuajse do thoya që është investuar në infrastrukturën rrugore, e cila ka ndikim jo vetëm afatshkurtër, madje do thoya ndikimin më të madh ka afatgjat, pasi qeveria mund të ndiqë politika të tjera që kanë ndikime pozitive më afatshkurta në mënyrë të tillë që le të themi ta mbajnë elektoratin të gëzuar, në të tillë që të marrin sa më shumë vota gjatë fushatave elektorale. Jo, nuk është zgjedhur kjo rrugë, është zgjedhur një rrugë e cila
sigurisht që është me vështirë në afatin e shkurtër, por na siguron një bazë mjaft të mirë për një rritje të vazhdueshme afatgjate. Dhe kjo ka qenë infrastruktura rrugore, e cila ka rezultuar mjaft pozitive dhe mendoj që një nga faktorët kryesorë që kemi dhe një interesim të madh të biznesit të huaj është edhe përmirësimi i infrastrukturës rrugore. E them edhe një herë, kjo është një politikë e cila është e vështirë, le të themi, për një qeverisje që të marrin sa më shumë vota, sepse qeverisjet mund të përdorin politika të tjera direkte, domethënë që shkojnë parat që shkojnë tek votuesit për të marrë vota. Por kjo qeveri ka ndjekur dy shtylla kryesore, pra uljen e kostove të transaksionit të bërë biznes në Shqipëri dhe lirinë ekonomike, të cilat kanë efekte mjaft pozitive në afatin e gjatë. Thuhet shpesh që ndërtimi i infrastrukturës dhe ndërtimi i akseve, qofshin këto kombëtare apo atyre dytësore, prek drejt për drejt jetesën e qytetarëve dhe bën atë më të mirë, zhvillon zonën, në disa raste ka impakte në punësim në momentet që veprat janë duke u ndërtuar. Po në fakt, si ndihet drejt për drejt tek qytetarët efekti pozitiv i ndërtimit të atyre të investimit në infrastrukturë? Sigurisht që qytetarët në pamjen e parë është preferueshme një investim në infrastrukturë, por në fund të fundit qytetarët janë shumë të interesuar se sa përfitim direkt ata marrin, sepse miopia e një individi është ekzistente. Pra në këtë kushte zakonisht debati politik qëndron, pra qeverit duhet të jenë miope në kuptimin të investojnë dhe të shpenzojnë parat që t'i majnë qytetarë sa më të kënaqur në periudhë afat shkurtër, apo duhet ta kalojnë këtë miopi përtej dhe të shikojnë më shumë për një zhvillim afatgjatë të ekonomisë. Unë do thoya që kjo është bërë gjatë këtyre viteve. Për shembull, qeveria mund të kishte ndjekur politika të tjera të rritjes së punësimit, ndoshta të numrit të policëve, të tjera në mënyrë të tillë që të kishte sa më shumë qytetar në punë, në mënyrë të tillë që edhe procesi i marrjes së votave të ishte më lehtë. Por nga ana tjetër është ndjek një politikë e cila e uljes së sektorit publik, duke besuar, dhe kjo mendoj që është rruga më e drejtë, që vetëm nëpërmjet sektorit privat, biznesit privat, lirisë individit, ne mund të arrijmë një zhvillim afatgjat. Sepse edhe në periudhën e komunizmit pothuajse të gjithë ishin në punë, por e dim rezultatin e fundit. Edhe në periudhën e komunizmit u tha që do vendosim taksa zero dhe dim rezultatin. Pra kjo nuk është rruga më e mirë për zhvillimin afatgjat të një vendi, por rruga më e mirë është ulja e kostove të transaksionit, pra investimin në infrastrukturën rrugore dhe bërjas dhe lufta për ta bërë sa më të lirë individin dhe biznesin. Po, kam edhe një pyetje në fakt fundit për shkak të kohës, të pak limituar sot për si lloj transmetimeve drejt për drejt që ishën më herët. Nëse ka nga ana e ndonjë institucioni ndërkombëtar, ndonjë sugjerim për qeverinë shqiptare që të mbajnë në kontroll segmentet të caktuara të ekonomisë, cilat janë ato dhe vetë qeveria shqiptare apo kujdeset për sektor të caktuar? Një nga treguesit kryesorë të cilat, le të themi, institucionet marrin Fondin Monetar Ndërkombëtar, pra institucioni më drejt për drejt që mbikëqyr zhvillimin ekonomik të një vendi. Treguesi më i frikshëm për këtë institucion, do thoja, ose treguesi i cili ata kujdesen më shumë, është borxhi publik. Dhe në këto kushte zakonisht këshillat e këshilltarëve, do thoya, se e personit të FMS gjithmonë mundohen të jenë në territorin e sigurt, pra duhet të operonin me një borxh publik sa më të ulët. Dhe sigurisht që këtë e di dhe qeveria, din dhe ekspertët tanë, por nga ana tjetër duhet dim dhe çfarë infrastrukture dhe çfarë gjendje kemi trashëguar nga e kaluara. Dhe qeveria është angazhuar plotësisht në këtë le themi këshill, pra duke mos tejkaluar borxhin publik, duke parashikuar në periudhën afatmesme një ulje të borxhit publik, por nga ana tjetër ku në gjithë vendet e Europës ne kemi një rritje të madhe të borxhit publik në 3-4 vitet e fundit, në Shqipëri kemi vetëm një rritje mjaft të vogël të borxhit publik dhe kjo e gjitha e çuar në investime publike dhe jo në paga. Në informacionet që keni ju, Zotita, mund të kemi një rritje të borxhit publik për ndonjë arsye apo në tjetër në kohën vim? Personalisht mendoj që qeveria duhet të jetë më agresive dhe ndoshta edhe një rritje 1 ose 2% e borxhit publik për një periudhë afatshkurtër nuk do ta dëmtonte ekonominë, por do ta ndihmonte. Por nëse ne presim edhe të ardhurat që do të vinë nga procesi i privatizimit, kjo do është një lehtësi, pra një plus për financat publike në vendin tonë dhe për ekonominë tonë në Shqipëri. Pra ajo që dua të them është që
borxhi publik tani për tani nuk përbën asnjë kërcënim për ekonominë dhe këto janë dhe vlerësimet e dy kompanive kryesore që mbikëqyrin riskun e vendit tonë, riskun e ekonomisë së vendit tonë, siç është Standard & Poor's, Moody's, të cilët vlerësuan me të njëjtën vlerësim sa vitin e kaluar. Pra nuk ka pati përkeqësim ndryshe nga vendet e tjera të zonës që na rrethojnë. Zotito, faleminderit që ishit në studion tonë. Faleminderit. Faleminderit juve. Ndërkohë, nderuar dhe shikues, ne do të kalojmë në publicitet në orën 20, do të jemi së bashku këtë herë për të ndaluar tek gjitha zhvillimet kryesore të ditës dhe një intervistë në studio me ministrin Fatmir Mediu, njëkohësisht kreun e Republikanëve për disa çështje të aktualitetit.